Jemi rikthyer përsëri në studio, do të vazhdojmë flasjen për gjëra të bukura edhe të shëndetshme. Në këtë rast kam kënaqësinë që të kemi në studio thimi fizioterapistin Dorian Meta. Faleminderit që erdhe. Sa herë në fund kemi qenë Skype. Po, herë në fund kemi qenë Skype, tashmë jemi live. Faleminderit për ftesën. Faleminderit Dorian, mirë se erdhe, gjithmonë kënaqësi. Sidomos kështu live njerëz është shumë më ndryshe transmetimi dhe i informacionit edhe i emocionit që japim tek. Sym sy është më mirë se sa sy me kamerë patjetër. Kështu që nuk e vë në diskutim. Jemi në prag të festave tashmë dhe dihet që është gjithmonë periudhë ku njerëzit kanë tendencën të abuzojnë. Me ushqimin, me qëndrimin gjatë në divan përpara televizorit duke parë filma ose përpara laptopit në Netflix. Do abuzojmë, duhet të abuzojmë, jo vetëm për festën. E meritojmë? Patjetër që po, ka qenë një vit i vështirë për të gjithë, kështu që edhe me alkoolin duhet të abuzojmë, çik. Edhe me alkoolin, patjetër. Brenda, domethënë duhet të kemi parasysh diçka që kur abuzohet në fazën pre-fest dhe fest, vështirësia është mbas festave. Kështu që nëse duam të evitojmë problematikat stresuese se çfarë do bëjmë më pas për të humbur kilet, se çfarë duhet bërë më pas për të rikuperuar me shëndetin, mëlçinë e kështu me radhë, atëherë të abuzojmë po brenda një limiti. Patjetër nëse ne abuzojmë përpara një oxhaku, një parkeje me një gotë verde dhe disa gështenja, nuk është një abuzim i madh, po nëse pastaj shkojmë në yndyrna të tejkaluara një, në alkol të tejkaluar dy që më pas dhe nuk shijohet, kjo pastaj sjell problematika shëndetësore organike e para dhe e dyta pastaj në fazën e rikuperimit është te e vështirë për të patur përmirësime. Pra, sa vështirë është? Kjo që nga jeta e shëndetshme që kemi kërkuar të gjithë, gështenja, verë e kuqe dhe një oxhak. Kjo do të thoja që është arritja e secilit prej nesh. Në këtë periudhë. Në këtë periudhë. Dhe jo vetëm, po sidomos të periudhë që është dhe ftohtë patjetër. Për të është shumë e vështirë rikuperimi, realisht sa kohë do të duhet, ne duhet gjithve për të rikuperuar mbas këtyre festave? Me një, jo më abuzim, më flasim normalisht, okay, të gjithë do bijem pak në qetësi, nuk do bëjmë më vrap, nuk do dalim, do rrim në shtëpi. Sa kohë do duhet normalisht vetes për të rimarë veten? Konsideroni që nëse ne marrim periudhën e dhjetorit, që është periudha ku vetëm, jo vetëm fakti që mbyllet viti, por festat fillojnë që në nëntor, kështu që ka një numër të përqendruar pushimi, nëse ne shkojmë dhe abuzojmë me ushqimet tipike të fund vitit, me ushqimet dhe alkoolin tipik shqiptar, ku një nga këto është rakia, mos harrojmë që alkoolet ka një sasi të lartë energjie e cila nuk arrijet do të shpenzohet nga njerëzit, sepse aktiviteti fizika jo është, do rrim shpi, do shikojmë Netflix e kështu me radhë. Dhe kjo shkon dhe përkthehet më pas në fizik në indeks yndyror, në dhjamë. Nëse indeksi yndyror shkon dhe zë shtresën abdominale, për të hequr, po bëj shembull, atë 1 kilo raki që mund të pim në 5 ditë, atëherë do na duhet minimumi 3 muaj në raport. Kështu që po bëni një tepsi baklava? Atëherë këtu do pastaj shtojmë dhe tepsinë e baklavas, shtojmë gjelin e detit e kështu me radhë dhe përfundon pastaj që në një javë apo 10 ditë të dhjetorit ku mund të rrim brenda limitit të konsumit se njeriu aq konsumon, aq sumak. Dhe aq djeg. Atëherë për të evituar që të rrim pastaj nga janari deri në mes të qershorit për të marrë aktivitet fizik si të smur patologjik, ku shtojmë ritmet dhe nuk kemi efikasitet dhe faktor fiktiv në mirëqenien tonë fizike, atëherë mbetemi brenda limitit. Kush është limiti, patjetër do t'i ham të gjitha. Dhe nëse ham pak nga të gjitha, atëherë nuk do kemi nevojë që të ham pjatën e baklavas apo të kemi nevojë të rrim në konsum alkooli në mënyrë të egzageruar. Doriana, ka një mënyrë se si ne edhe të ham këto gjërat e mira, po njëkohësisht edhe mos humbim formën e mirë trupore për cilën kemi punuar, kemi derdhur djers. Atëherë, forma trupore për njerëz që janë aktiv, mjafton të rrinë një ditë dhe fillon dhe humbitet. Në bazë të studimeve me literaturë flasim gjithmonë, në një individ i cili ka një aktivitet fizik konstant, po bëj shembullin vrap nga liçeni, apo një person që ka një aktivitet konstant në palestër, vetëm në 24 orët e para, 48 orët e para që ky është inaktiv total, ka tendencën që organizmi i tij të humbasë nga 0.30 deri në 0.7% të masës trupore. Kështu që patjetër
një njeri që duhet dhe ka nevoj dëshirë që të ruaj aktivitetin formën e ti, duhet të eliminoj jetën sedentare. Jeta sedentare qarë që mos të ri para Netflixit, po të vazhdoj jo me ritmet konstante, po të eci, të shkoj takoj miqt, ai sa është mundësia duke qenë që është dhe Covidi, që ka qenë një nga limituese dhe një nga problemet më vajtë, po e morim vesh këtë Covidin, po mbetemi te kjo, dhe duhet bër kujdes sidomos në sasin e sheqera që hyn organizëm. Sepse sheqeri janë dhe karbohidratet, e thëmë në gjuhën popullore, kurse sheqeri i baklavas, sheqeri që i hedhim pastave dhe dolçumeve, ai është akoma dhe më problematik në lidhje me faktorin e shëndetit, sepse nëse alkoholi duhet kaloj një gëmëlqia, na jep një energji të jashtëzakonshme, arsye për cilën djersisim e jemi euforik, ka një vazodilatacion, sheqeri që merret nga dolciumet është sheqer me njëherë përkthyer në indë adipoz. Do të thënë nuk kalon asnjë lloj filtrimi metabolik, po shkon dhe bëhet faktori ndyror dhe jamor. Kjo ngarkon veshkën e kështu me radhë. Edhe si problematika të tjera. Patjetër. Kështu që ndërkohë që ne shijojmë këto mëkatet e ëmbla të festave, duhet merremi patjetër edhe me aktivitet fizik. Duhet lëvizim. Duhet jemi në lëvizje. Çfarë konkretisht, çfarë mund të bëjmë? Atëherë, shiko, nuk do t'i rikthehemi edhe njëherë këshillave të karantinës, si mbyllemi në shtëpi dhe bëjmë kërcim militar apo aktivitet body work. Bidonat e ujit. Okej. Por patjetër që nëse ne intensifikojmë daljen me familjen xhiron tipike. Shëtitja. Një shëtitje është minimumi 3 km. Dhe 3 km për një njeri i cili ruan ritmicitetin e vet dhe ha në normalitet, është njësoj si të bëjë aktivitet fizik. Aktivitetin e rëndomt që bën vrapin, tre herë në javë, por aktivitetin e rëndomt që bën palestrën e kështu me radhë. Heqim rastet me njerëz që janë të maniakal në lidhje me aktivitetin e tyre fizik, që edhe kjo nuk është se ka një benefit nëse nuk do të shkosh në nivele bodybuilder, por edhe këta njerëz sikur të reduktonin aktivitetin e tyre fizik, ama të ruanin sasinë ushqimore që han përgjatë kryes aktivitet fizik. Dhe nuk do shkojnë palese, por do bëjnë ecjen 3 km vajtë e ardhe nga shtëpia e tyre, është e barës peshuar, jo 100%, po një 60% pa tjetër me aktivitetin e tyre fizik të përditshëm jashtë festave. Kështu që ruani ritmet e juaja, mos te i kaloni alkoolin që është problemi numër 1, mos te i kaloni baklavan dhe sheqerna që është elementi numër 2, më mirë hani 4 pjatë për shesh, se sa të hani 10 feta baklava, në mënyrë që të kompensohet sasi e energjisë që hynë me sasin, se kjo është balanca. Do të thonë, këtu është ky shëndeti. Sa ham dhe sa energji fusim me sasin e energjisë që ne eliminojmë me kryerjen e aktivitetit fizik. Ja, herën e fundit që ke qenë herën e fundit në studio, kemi folur për pjesën e karantinës dhe problemet që kishin njerëzit kur dolën nga karantina. Si është situata tash? Ka ende persona që vuajnë pasojat e asaj periude ose kanë tentuar të rikuperohen dhe kanë pasur dëmtime, probleme? Shiko, kur flasim për rekuperimin post-Covid, në literaturat e fundit që po dalin, e para njëherë që çdo popull, çdo shtet po përpiqet të bëjë me mënyrën e vet. Pra akoma sot që ne flasim nuk ka një protokoll pre, gjatë dhe post. Kështu që medikamentet jepen në mënyrë për të parë se si do reagohet. Këshillat në post-Covid jepen në mënyrë për të parë se si do jetë ecuria. Aktualisht që ne flasim në Shqipëri, Covidi lë pasoja neurologjike, të cilat nuk po kmerret vesh pse dhe si. Dhe dyta lë pasoja dhe deficite jashtëzakonisht mëdha multiorganike dhe strukturore muskulare. Do të thënë njerëzit që dalin në post-Covid dhe rikthehen, tentojnë të rikthehen në jetën e tyre normale, në veprimtarinë e kryes tyre normale, sot literatura, shkenca dhe me çfarë un po shoh që po trajtoj njerëzit, nga 100% i periudës para Covidit, maksimumi që mund të rekuperohet është 80%. Pra ne humbasim një 20% të kapacitete fizike, neuronale të këtyre individve. E para sepse kanë shfaqur problematikën lidhje me humbjen e kujtesës, me vështirësi në kryerjen e veprimtarive motorike minimale, me mos përqëndrimin në kryerjen e veprimtarive motorike dhe biomekanike, dhe kjo çfarë bën? Bën që në momentin që ky individ, person, futet në një skematik për rekuperimin fizik, në mos kryerjen e veprimtarive fizike, në biomekanikën e organizmit, ai është deficit. Është 20% deficit.
Dhe ky 20% përkthehet pastaj që po, jetë njeriu kthehet, pacienti kthehet në jetën e tij normale minus 20%. Sa raste ke pasur në trajtuar post-Covid? Atëherë, un kam qenë në kontakt me afërsisht 80 persona. Dhe të 80, pra 100% kanë problematika të shprehura në faktorin e koordinimit dhe biomekanicitetit strukturor të këtyre individëve. Thënë më thjesht, këta njerëz nuk lëvizin si më përpara. Pra, lëvizin me një 20% më pak. Kjo pastaj shprehet edhe në lëvizje artikulative më të reduktuar, kjo shprehet edhe në përqendrim më të reduktuar, kjo shprehet në problematika pulmonare më të reduktuara. Dhe kjo është pasoja jo post. Kjo është pasoja gjatë. Domethënë janë persona, të paktën me kë kam un kontakt, që në fazën e tyre të infeksionit Covidit nuk kanë ushtruar ose nuk kanë praktikuar këtë përfajn të kujt do t'ja lëm pikpyetjet madhe, se nuk na intereson kjo temë, nuk kanë kryer ushtrimet e nevojshme për të ruajtur dhe prezervuar atë pjesë pulmonare e cila nuk ka qenë e prekur nga problematika intersticiale. Sepse Covidin mushkëri grumbullon ujë. Sa prej jush janë në DNA, edhe këtë jo bojum pyetje, që në moment që ne kemi simptomat të dyshuarat Covidit me një temperaturë 38 vazhdojnë dhe jetësi në përdhom, asë një gjithë shtrien dhe mbulohen. Pse? Ky është gabimi numër një. Pra që duhet bërët? Duhet rrim në këmbë, pa tjetër. Duhet levizim në ato dhomë dhe sa të konfirmohet që ka apo nuk ka, të bajmë body work brënda dhomës. Ok, të pim qaj, mali, apo qaj që Shqipëria, shqyqyr zotin e ka dhe natyra janë pa fund, mjallë dhe limon, dhe takipirinën, dhe sa të konfirmohet. Dhe nëse konfirmohet, pa tjetër duhet vazhdojmë me këta aktivitet. Sepse nëse ne ndalojmë, mushkria është një organ që duhet rrim në këmbë. Se ndryshe ne do jetonim shtrirë, po ne jetojmë kohë. Fakti që ne jetojmë kohë, mushkëria është një element që duhet ri në mënyrë të vazhdueshme brenda mundësive, se nëse jemi me 40, nuk po kërkojmë të pamundur, por fakti që ne kemi mundësi të kryejmë aktivitet fizik, atëherë në fazën e kalimit Covidit, ne nuk do rekuperojmë 80%, por do rekuperojmë 90%. Dhe 20% që me 10% ja u siguroj që është një ndryshim stratosferik. Me që hapëm të temë, pash, më duket par disa ditër, që disa mjek fizioterapist ishin bashkuar në COVID-1, më duket? Po, po. është i sakt si lemos ka bërë. Pra, du më thëtë, ti me ndonë që duen më shumë mjek të jenë pranë këture spitaleve, dhe qëfar duhet bëjnë ata aty? Këtë që sa po thamë? Duen më shumë, po shumica po na ikën, në byllë klapë. Ah. Pa tjetër që duen më shumë. Njeriu i thjesht për shkakun nuk e kupton se ai që është intubuar, për çfarë mundi duhet fizioterapisti aty për shkakun. Shikoj, po pra kjo është çështja. Mos harrojmë që njeriu që është intubuar është njeriu i cili 24 orë të ditës është në atë pozicion. Ku ky individ duhet minimumi çdo 30 minuta sipas protokolleve të kryej lëvizje të induktuar, pra është personeli që e lëviz njëherë në një krah, njëherë në krahun tjetër, njëherë një këmbë ngrihet dhe njëherë një këmbë ulet. Pra, në 24 orë çdo gjysore personeli shëndetësor, mjek, infermier dhe kush është në atë sektor, duhet që këta individë, 1 apo 20, të lëvizën çdo gjysore në këto që sapo ju thash. Ku hyn tash personeli i riabilitimit? Personeli i riabilitimit është ai që çdo gjysore bën të mundur që kontakti manual që ka me pacientin, se ne nuk kemi Gjermania, mbetemi akoma ke manuali, kontakti që ka me këtë pacient arrin t'i lëvizi muskujt, arrin t'i lëvizi artikulacionet, arrin t'i lëvizi dhe t'i përmirsoj atë që është rregullimi i gjakut që eliminohen pastaj plagët e bla bla bla, dhe mbi të gjitha mundson te ky individ çfarë që trupi i këtij personi, se ai vërtet është intubuar, por sistemi vegetativ është koshent dhe ndjen në totalitetin e tij se çfarë bëhet. Atëherë, fakti që muskuli 1, artikulacioni 2 dhe ky individ preket në mënyrë të vazhdueshme dhe lëvizet, bën që të rritet probabiliteti i rekuperimit 1, dhe e dyta, nëse rekuperohet ky individ pra fillon dhe del nga intubimi dhe kalon në fazën post, mos nisi nga zero. Do të thonë, mos të nisin, si që më ka nisur këta 80 pacient, do të thonë,
më pyesin erdhe se akoma nuk e kanë iden e të bërit gjëra dhe lë vërtet pasoja demenciale. Unë nuk e besoja, po literatura e thënë dhe e konfirmuar sot është shokuse. Nuk do flasim sot për Covidin dhe dëmet e Covidit. Do flasim për 10 vjet. Se çfarë ka lënë sot Covidi. Okay? Siç flasim për ndryshimet politike sot e 30 vjet që duhet ishin bërë, e njëjtë gjë do flasim edhe për Covidin. Sepse futet një vaksin që është një pikpyetje, që duhet bërë pa tjetër, se pasaj thonë që unë japë informatë. Jo, vaksina duhet bërë, shëndetit shkryesor, ok. Po duhet ditur qa është kjo vaksin, si bëhet, si zbëhet, pse e këshu me rrallë. Dhe pastaj, mbas kësaj vaksine, do shikojmë nëse numrat dhe vdekje do kualifikohen, do identifikohen si vdekje nga Covidi, se sot çdo gjë që fatkesisht humbet jetën është dhe për Covidi. Dhe do shikojmë, unë kam një pyetje të madhe, jo për vaksinën, se sa për mënyrën e të bërit kësaj vaksine. Mënyrën e shpejt, problematikat, gjërat, nëse rezulton sot që në 80 pacient, 99.8% të këtyre kanë probleme, lidhe me fizikun. Shikojmë, kështë dalë një meme shumë e bukur për ta zdramatizuar pak të kryeministrit, më duket të, jo të kryeministit, ministrit gjerman që po i bënin vaksinën me tapë. Kryetari i bashkisë Londrës. Kryetari i bashkisë Londrës. Po i bënte vaksinën me tapë, kështu që po bënte mbi këmish. Tapë, po prapë. Okej, kthehemi tani tek festa, se ishte një bisedë, po në fakt që duheshe prekur sepse mësuam dhe ne gjërat e reja që nuk i dinim, le të themi për efektet e Covidit që kanë bërë me muskujt dhe me trupin ton. Tashmë, do jemi pushim më gjata. Jo për ne. Këtë ka sjellë pandemia, diçka tjetër që pushimet për fëmijët do jenë më të gjata. Tani për fëmijët çfarë duhet bëjmë që mos të rindë ata gjithkohon duke ngrënë baklava, duke parë në tabletë ose televizor. Edhe ai qëndrimi i ulur para tabletit, çfarë problemesh i sjell shtyllës tyre kurrizore që është e butë dhe mund të deformohet më lehtësisht. Atëherë kur flasim për fëmijët duhet të bëjmë një hap mbrapa. Në sensin që nëse për të rritur kemi një vëmendje në lidhje me faktorin e shëndetit dhe se çfarë duhet bërë për t'u mirëmbajtur, kur flasim për fëmijët, duhet bërë një hap mbrapa në sensin që duhet bërë kujdes sepse problematikat kryesore në lidhje me të ndënjurin posturën, pra me shtyllën kurrizore, legenin dhe pjesën e qafës, do thoja unë në përgjithësi, lindin pikërisht në fazën pediatrike. Pra nga mosha 0 do fusun neoinfantile deri në moshën 14 vjeç. Telefoni 1, tableti 2, koha kozjate e televizionit 3, mënyrat e ndënjë kur bëhen detyrat 4, frustracionet që jepen fëmijëve që do marrësh pjesë në 20 kurse deri te opatia deri ke kursi i pedikyrës dhe manikyrës, të gjitha këto elemente të induktuara tek fëmia, një pjesë sjell probleme në lidhje me psikologjinë e fëmisë dhe këtë e thon psikologët dhe kolegët. Por tjetra e ndënjura keq dhe telefoni sjellin probleme shëndetësore të pa rekuperueshme. Sot ne kemi në bazë të OBSH-s të një studimi të kryer rreth 7% popullatës europiane, se unë për atë jam interesuar, me qafën e lelegut. Qafa e lelegut është një nga problemet më të mëdha sepse vjen pikërisht për kohën që ne kalojmë telefon. Pra kjo e ndënjura kështu. Si foja e Facebookut bresh. Bravo. Fiksi foja e Facebookut. Kështu që, çfarë probleme sjell? E parë një sjell probleme me shëndetin, me shikimin. E dyta sjell probleme me ekuilibrin. E treta sjell probleme me vesh. E katra sjell probleme me supët. Mos të harrojmë që kolona vertebrale është një strukturë e tëra. Pa çka se janë të ndara në tre segmente, po funksionon si një e tërë. Dhe balanca e shtyllës kurrizore duhet të jetë zero në të tre segmentet. Atëherë nëse spostohet me 10 cm, 5 cm, 1 cm cervikalet, ky 1 cm që do adaptohet, ky 1% që do adaptohet në gjithë strukturën e kolonës. Po kolona po ndryshoi strukturën, nuk rregullohet më. Domethënë nuk është si muskuli që më dhëmb me një trajtim atëherë më kalon dhimbje. Kolona vertebrale, struktura, kocka, artikulacione strukturore, nëse pësojnë një ndryshim të formës tyre të induktuar, patjetër nuk rekuperohet më. Domethënë fëmia kalon në fazën e mirëmbajtjes, po fëmia është 14 vjeç. Dhe ti këtë 14 vjeçare e ke të paaft më pas për punë, për jetë, për gjithçka. Deri dje mendoj se nuk ishin problematike sepse ne ishim një popull sportiv, thoshte OBSH-ja,
reduktoj që nuk është një popull sportiv, shoqëria e sotshme nuk është për aktivitetin fizik. Çfarë ndodh? Ndodh që parashikimet e OBSH-s nga 2001-shi, 2002-shi deri në 2030-ën, 2035-ën thonë që do rritet me 20% të gjitha problematikat e lidhur me shtutin kurrizore. Pse? Sepse shtohet teknologjia. Pra është humbur koha e sportit dhe është rritur koha e kalimit në një teknologji që është plotësisht pasive për shëndetin tonë. Ka ndryshuar plotësisht mënyra se si njerëzit argëtohen? Kontakti, patjetër, patjetër. Sot janë lojet virtuale, nuk është më loja me peta, sot është lufta virtuale dhe nuk... Jo më futbolli ose loja me që bunim spada. Dhe nëse ju shkoni për kuriozitetin tuaj në përkampet sportive dhe në zhvillimet e aktiviteteve sportive, shikoni që fëmijët nuk din të vrapojnë, nuk din të ecin, nuk din të rrinë dhe në fund nuk din të flasin. Të gjitha këto janë një alarm jashtëzakonisht i madh për Shqipërinë flas, se mbase vendet e tjera kanë dhe struktura, mekanizma të tjera që mund t'i bëjnë ballë, por ne jemi shumë problematik, kemi një obezitet, nuk e di, eksponencial në lidhje me moshat, apo, ja? Moshat e reja. Jo, unë shifër nuk kam, se sa rrit do t'a gjej, po që mjafton të shikojmë, marim 100 të rinj, 100 fëmijë dhe shikojmë sa është. Kjo një qik, jo një qik, po shumë për fajn e prinderve, qa do hash, vetëm lëre hapë. E dyta për përtesën e prinderve dhe treta, sepse jemi online gjithë kohës. Jemi online, duhet shkëputemi nga online për të parë vetëm pasyrë. Do janë shumë falenderit. Shumë falenderit ju. Shumë nësi, të urojmë një fundjavë të mbarë. Shumë falenderit. Dhe kalosh bukur dhe festat bukur, nëse nuk do shihemi deri vitin tjetër. Do shihem patjetër, po edhe nëse nuk shihem edhe për ju sukses edhe një vit mbar patjetër, edhe në formë mbi të gjitha. A është kryesore, shumë faleminderit. Faleminderit. Kjo ishte 7:05 edhe për sot dhe për këtë javë, ne ju lëm takim sërish të hënën. Deri atëherë. Faleminderit shumë që na ndoqët dhe vazhdoni na ndiqni dhe tregoni dashuri. Deri atëherë, kalofshi një fundjavë të mbushur plot me diell brenda jush. Shihemi të hënën.